Ndodhe dhe kjo, fiton 1.1 milion euro në lotari. Maskohet për t'i marrë sepse... Një burr nga Xhamaika që fitoi 1.1 milion euro në një lotari është paraqitur për t'i marrë parat duke mbajtur një mask nga skrem. Fitusi, i cili e identifikoi veten si A. Campbell, vendosi që ta tërhiqte çmimin në mënyrë të fshehtë pasi nuk doi që t'i ndaj parat me të afërmit e uritur për para. Campbell priti 54 ditë për të marrë çmimin e tij prej 1.1 milion eurosh nga superlotoja e vendit pasi kishte fituar fillimisht në nëntor të vitit të shkuar. Fotot virale nga ngjarja tregojnë se ai shtrëngon duart me drejtuesit e lotarisë pasi ka marrë çekun gjigant i maskuar nga këmba te koka. Fituesit e lotarisë në vendin e Karajibeve shpesh mbulojnë me maska kur shkojnë të marrin parat për shkak të niveleve të larta të krimit në vend.